Situata në cilën gjendemi ne kërkon zgjidhje politike. Kemi tre opcione, njëri prej cilëve është propozuar nga kryetari i LDK zoti Avdi Xhiku. 15 pika janë të propozuar, parti tjera që besojnë të jenë pjesë e këtij propozimi opcional për një qeverisje kalimtare mund të propozojnë çështje të tjera, është i hapur edhe për modalitetin edhe për formatin e qeverisjes në mënyrë që me kalu këtë fazë kalimtare bashkërisht. Pa një marrëveshje politike, situata si tillë nuk mund të zgjidhet përmes procedurave apo përmes çështjeve procedurale. Apo mendoni që konvenon vetëvendosjes kjo lloj çësje? Me mendu racionalisht edhe me fillu me bë vlerësim politik, nuk i konvenon situata në mënyrë absolute, mos menaxhimi i suksesit në shkurtit për partinë e parë. Është për të mendu ku është problemi, sepse është në përgjegjësinë e tyre me bërë zgjidhje në implementimin e rezultateve zgjedhore, në bashkëpunim me tjerë. Kështu është Kosova, kjo frima kushtetuese, detyron bashkëpunim. Mos menaxhimi i suksesit është dështim më i madh se gjithçka tjetër në politikë. Frika është që të mos shkon treshifror. Është bërë situatë e neveritshme, është bërë situatë e papranueshme, është bërë e vështirë edhe për ne sepse nuk mund ta ushtrojmë mandatin tonë. Si përfaqësues të popullit nuk po ushtrohet mandati, mos ushtrimi i mandatit na çon në një pozitë jashtëzakonisht vështirë politike. Kështu që është momenti i fundit që vërtet të thirremi përgjegjësisë që kemi para njerëzve, gjejmë një formulë politike, në radhë parë partia parë është përgjegjëse, ta gjeni një rrugë edhe një marrëveshje politike në mënyrë që të implementohet. Nuk zgjidhen çështjet sipas procedurave. Proceduralisht nuk funksionon në kuptimin e zbatimit të zgjedhjeve sepse janë këtë politike.